Anti-islamizmi nuk është përkushtim për atë dhe dashuri, por angazhim kundër islamit, prandaj debati për këtë çështje duhet të kultivohet dhe nuk duhet të ketë paragjykime, kështu mendon profesori Bashkim Canhasi. Nëse po, atëherë përgjegjësia mbi ata që shkaktojnë, qoftë nga padituria, apo të nxitur nga interesa fare meskine, pse jo edhe në shërbim të ndonjë platforme që bie në kundërshtim me interesin edhe shtetëror, edhe demokratik, edhe kombëtar. Nuk duhet të harrojmë shqiptarët janë pjesë përbërëse, jo vetëm gjeografike, por edhe kulturore, shpirtërore, historike, civilizimit perëndimor. Interesat geostrategjike, geopolitike, kur përplasin mes vete, kanë parasysh edhe këtë dimenzion. Dhe përpiqen të arrisin ndikimin në sferat e tyre të interesit, duke u shërby me sedimente, me bindje fetare, të cilat thellë-thellë janë çështje të spiritualitetit, janë çështje metafizike. Në këtë kontekst, profesori Canhasi, duke ju referuar kushtetutës së Kosovës, ka një përgjigje edhe për ata të cilët thonë se po ju cenohet e drejta e besimit. Fjala është për një kushtetutë demokratike, e kjo vështirë do të thotë se me ligje është marrë në mbrojtje i gjithë korpusit të drejtave lirie të njerëzit. Pra dhe drejta e besimit si çështje private. Me kushtetutë po ashtu thuhet se Kosova është shtet sekular. Detyrimi kushtetut me mëprot, këtë parim, disa dhe u duke se po cenohet e drejta besimit. Bili shkojnë aqlarë disa, sa thonë edhe komunistat në kanë pengu. Do të ishte iluzor me prejtë që komunistat të ndojnë pushtetin me klerin, apo anë asjeltas. Madje, profesori vuri theksin edhe te koha kur njërzi shkoni në burg vetëm pse kërkonin abetare. Dhe në katërtenishin, nuk janë shku njerëzit në burg për që kanë pas Kuranin, një në bosunet, kanë inu Ramazanin, kanë farë 5 vakë namaz, një në shku në qabë. Pa jashtu a vetë mundësi, por para se gjithë, pse kanë kërku abetarë, kanë kërku flamurë, jënë identifiku me vedijen komtare shtetërorë të për Skënderbeun, kanë lypë për realizimin e frime se i lindjes komtare për këto e në mushburgjit. Shprenguljet e dhunshme, masive, dhe në gjatë e gjashë, pas mjeve se brejoneve. Në shprengull shqiptarët. Kjo, jënë muslimon, ju kanë vesh për t'ju arë ma letë. Ndërkaq në pyetjen se a ka ndërtime të kulteve në Kosovë, ku mund të qëndroj paraja dikuj tjetër, pyetje kjo e cila kanë gjallur shumë diskutime së fundmi, profesori Canhasi ka një përgjigje edhe për këtë situatë. Kjo që lajmet fundit e dhan, unë parimisht nuk e di, ajo është qashtë organeve për kacë, por Serbia përdor të gjitha instrumentat e mundshme për ta destabilizu Kosovën, për ta paraqit Kosovën si shtet islamik e të rrezikshëm për Evropën. Islamofobia si shprehje e paragjykimit të muslimanëve dhe islamit në kontekstin politik shpesh është një ndër temat që zë vend të rëndësishëm në mesin e debatuesve kosovarë.